E mirë, për zgjedhjet në Imar do të flasim. Kam në Skype kandidatin e Partisë Socialiste për Bashkinë e Imarës, Vangel Tavo. Tavo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Tavo, si e morët vendimin dhe si ju bindi kryetari i Partisë Socialiste që pas shumë viteve karrierës si deputet dhe shërbyes në qarkun e Gjirokastrës, ju të bëheni pjesë e kandidimit për Bashkinë e Imarës? Unë e kam konsideruar këtë si sfidë, pasi, ashtu sikur se thatë dhe ju, unë kam shumë vite që i kam shërbyer elektoratit dhe banorëve të qarkut të Gjirokastrës, duke u marrë me problemet e tyre dhe me zgjidhjen e problemeve të tyre. Mendoj se problemet janë të ngjashme kudo, si në Gjirokastër, ashtu dhe në Bashkinë e Imarës, dhe me përvojën time të gjatë politike, por dhe administrative, jam i bindur që mund t'ja dal për të trajtuar çdo shqetësim, çdo problem që banorët e kësaj bashkie kanë pasur në të kaluarën, me problemet e ndryshme të akumuluara, po dhe çdo problem që apo shqetësimi tyre që mund të lindi në të ardhmen. Padyshim, Bashkia e Imarës ka, sikur se theksova, të njëjtën problematikë pothuajse me gjithë bashkitë e tjera të Republikës, dhe një administrim më i mirë i bashkisë padyshim do të jetë edhe një zgjidhje më e shpejtë e problemeve të banorëve të Imarës, dhe jo vetëm, por banorët e Imarës do të ndjejnë ndryshimin në të mirë gjithmonë të atij komuniteti të mrekullueshëm imarjot. Po ka diçka tavë, ndryshe nga pavarësisht se ju tha që janë të njëjtë problematika, ju përballë në Imar do keni çështjen e pronave, që është, le të themi, shumë e diskutueshme, e debatueshme, dhe do të keni padyshim edhe, le të themi, atë presionin apo vëmendjen edhe të Greqisë zyrtare, sepse betejë për Imarën në të gjithë këto vite është edhe betejë minoritetit. Atëre, më lejoni të them që padyshim e tash nuk i përmenda problemet një nga një, por si thatë ju, problemi i pronave është një çështje e cila nuk është pjesë e fushatës time elektorale, por është një problem i akumuluar prej më shumë se 30 vitesh, një problem i pazgjidhur që me ndërhyrjen dhe këmbgulljen e kryeministrit ka filluar, është vendosur në rrugë të zgjidhjes, dhe sot jam në një pozicion shumë komod për të deklaruar që është drejt zgjidhjes dhe përfundimtare të kësaj çështjeje. Brenda 2 muajve u arritën që të marrin rreth 1226 qytetar të kësaj bashkie certifikatat e pronësisë, dhe deri në fund të tetorit do të pajisen të gjithë qytetarët e bashkisë i Imarës me certifikatat e pronësisë. Është një çështje e cila, sikur se u thash, është e akumuluar, nuk është as pak pjesë e fushatës time elektorale, duhet të ishte zgjidhur para 30 vitesh, por si që shikoni, nuk është zgjidhur. Kjo çështje e cila shpeshherë ka kaluar dhe si problem, pra, ka kaluar dhe kufit e Imarës dhe kufit tona shtetërore, dhe është bërë dhe një problem ndër shtetëror dhe deri atje sa që janë tronditur dhe marrëdhëniet tona ndër shtetërore. Pra, ky problem po zgjidhet përfundimisht, prandaj theksova, nuk është çështje e fushatës time elektorale kjo. Për sa i përket pastaj ndërhyrjeve apo interesimit, është normal edhe i qeverisë greke, duhet ju them që fokusi im do të jenë banorët e kësaj bashkie, problematika e banorëve të bashkisë dhe zgjidhja e tyre. Po marrëdhënie do t'i keni në plan për shembull për qetësimin e marrëdhënieve edhe me shtetin grek për interesimin që ka për minoritetin në Himar, duke u nisur edhe nga karriera juaj? Marrëdhëniet midis dy shteteve, të cilat unë mendoj që sot janë shumë më të
më ndryshe nga fillimi i kësaj çështje, pra nga fillimi i ftofjes le ta quaj, sot jemi në një pozicion tjetër marrëdhënies ku vazhdon komunikimi intensiv në të gjitha nivelet me qeverinë shqiptare, me qeverinë greke. Kjo është një çështje jo e pushtetit vendor, është një çështje qendrore, pra e pushtetit qendror. Pushteti vendor, edhe unë personalisht si kryetari mesëm i kësaj bashkie, po e ritheksoj në fokus, do të kemë problemet dhe shqetësimet e qytetarëve, problemet disa prej cilave kanë krijuar dhe të ftofje, le ta quajmë, të marrëdhënieve, por nuk kam unë tagrin për të marrë drejt për drejt me këtë çështje. Tavo, betejën ju e keni me PBDN-n në bashkinë e Imarës, sepse duke u nisur edhe nga karriera juaj politike, deri më sot, por besoj as nesër kur të nis fushata, nuk është se kam dëgjuar, le të themi, akuza që vijnë nga kampi opozitar për ju. Unë dua ta ritheksoj ndoshta. Unë nuk kam betejë me asnjë forcë politike, nuk kam betejë as me asnjë kandidat që do ta kem përballë rival. Betejë ime është me problemet e Imarës dhe qytetarëve të bashkisë Imarës me të tre njësitë administrative të saj. Kjo duhet jetë e qartë, e kam thënë dhe herë tjetër, po e ritheksoj dhe sot, nuk merren me forcat politike, nuk merren me kandidatët që do të kemë përballë, por do të merrem seriozisht me zgjidhjen e problemeve dhe çështjeve që shqetësojnë komunitetin e asaj bashkie. Zoti Tavo, i pyetje le të themi, okay, gjithsesi, po kandidoni si minoritar apo si socialist në bashkinë e Imarës? Po kandidoj si përfaqësues i Partisë Socialiste, por identiteti im është i njohur. S'kam si të kandidoj si thjesht si minoritar. Jam patjetër minoritar, por jam përfaqësues i Partisë Socialiste dhe kandidoj si përfaqësues i saj në bashkinë e Imarës. Si ju bindi kryeministri Rama se s'mu përgjigjet pyetjes se ishit larguar nga Partia Socialiste, mos gabojnë 2007 apo 2008 apo 2009, nëse zgaboj? Unë jam larguar nga Partia Socialiste në tetor të 2010-s. Dhe jam kthyer në shtëpinë time përsëri, domethënë ajo ka qenë familja ime, ajo ka qenë shtëpia ime. Ju riktheva shtëpisë dhe familjes time politike dhe këtu s'ka asgjë për të habitur, është krejt normale që mbas x vitesh, mos marrveshjes politike gjithmonë asnjëherë personale, të rikthehem për të shërbyer komunitetit, por edhe forcës politike të cilën do të përfaqësoj në atë bashki. Në momentin që Rama ju emëroi dhe ju propozoi si prefekt, ju ishit, le të themi, pra ishit ndoshta në djenje, kishit biseduar me kryeministrin Rama që mund të ishit kandidat i Imarës? Jo, është në mënyrë kategorike, po ju them jo. Nuk ka lidhje njëra me tjetrën, jam propozuar si prefekt për të shërbyer qarkut të Vlorës, të 7 bashkive të qarkut të Vlorës. Besoj që gjatë kësaj periudhe të shkurtër, rreth 4 muaj, jam përpjekur dhe nga pozicioni i prefektit të angazhohem seriozisht për të marrë me zgjidhjen e problemeve të qytetarëve, për te i pastaj detyrave funksionale që ka prefekti i qarkut të Vlorës. Keni marrë dhe temi, apo keni folur për shumë, apo keni shkëmbyrë mesajë me kolegë tuaj të opozitës, ku deri dje keni qënë kra? Edhe njerë, duat ju them që në gjdo pozicion, apo në gjdo kamp, unë si person nuk kam prishur kur marrëdhëniet me asnjëri, me askënd, marrëdhëniet e mia njerëzore. Gjithmoni kam pasur shumë të mira, vazhdoj t'i kem shumë të mira, pavarësisht funksionit, pozicionit, kjo s'ka lidhje me marrëdhëniet e mia, nuk mikon kjo në marrëdhëniet e mia njerëzore me njerëzit, kjo është pjesë e karakterit dhe filozofisë time. Tavo, unë të falenderoj, falenderit.
Edhe unë ju falenderoj, kalofshi mirë. Faleminderit, ishim me Evangjel Tavon, kandidatin e Partisë Socialiste për bashkinë e Imarës në zgjedhjet që tashmë janë dekretuar nga Presidenti i Republikës për të mbajtur më 4 gusht. Mirë, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Kthehemi më njëherë pas pak, ju vjoni të qëndroni në Report Televizion. Të tjera zhvillime do i përcjellim në kohë reale tek ju.